Și cu sindarul lui Imsuri, să bașu mă că tot trajta este do timen, vim se imme studi imre gramatike se gjuhet gjermane. Për nivelin a njësht dysh fillim ish do t'ju përshëndesim. Që se vini sërish në sërin tuaj tërë, vilkom në cokë, co i rënojnë, zegjë. Dhe do t'kallim të këtëraj tesa, jo në sërish me model, ose në fakt modal, verbën. Modal, verbën. Pra foljet modale, e sëqaruam edhe në trajtesën para kësaj. E të fjallë për foljet gjusë mëndimëse. Kallimi tyrë me foljet ndihimëse, është se foljet ndihimëse e tjetërsoj kuptimin e tyre në shërbim të foljes kryesore. Kurse foljet gjusë mëndimëse në fakt kuptimi i tyre përbën në vetvete një ngjyrim të foljes kryesore. Pra, vinë pa u për kuptimin, por unë fundit ato vinë në funksion të foljes kryesore. Pra, e themi zbehet kuptimi i tyre, apo tjetërsohet kaja e ti dhe ngjyrimi i ti në funksion të foljes kryesore. Në këtë rast, do të merremi me një tjetër çështje që ka të bëjë me këto folje, modal verb, foljet gjusë mëndimëse. Do të merremi me këtë termë dhe gjë. Konjugacion. Konjugacion. Kemi thonë pra që emrat që mbarojnë me tion, lexohen tion dhe i përkasin në shtrejgull këj, i përkasin gjinisë femërore, gramatikore, dhe e bëjnë shumësin me en shtes njësi. Konjugacion do të thotë zgjedhim në rastin e gramatikor, bëhet fjala për zgjedhimin e këtyre foljeve, foljeve gjysme ndihimse. Dhe më konkretisht në vijim ceket, fakti se ne do të merremi në mënyrë të përmbledhur, Suzamën fasun një përmbledhje e konjugacion dhe modal verbën. Zgjedhimit dhe modal verbën, e cekëm edhe në trajtesën e mëhershme, dhe është njëja e gjinorës, pra e kuvalendë me i e të së në gjuhën shqipe, për emrat e numër shumës, në këtë rast modal verbën, është një emër numër shumës, njëja si është das modal verb, folja modale, dhe shumë si di modal verbën, dhe emrat e numri shumës në trajtën e shquar në rasën gjinore marrin pikërisht njën dea, njën dea. Pra njën shquar dea këtu është ekuivalente me jetës e gjinore së Shqipës. Pra do të themi zgjedhimi i foljeve modale dhe fydi majstën modal verbën gilt. Pra e dëgjojmë edhe njëherë në gjinore që të lexohet kështu. Fydi majstën modal verbën gilt. Pra thot për majstën tu i bje që tjetë kuptimi kryesisht apo për në masën më të gjërë, përsa i përket masës më të gjërë, apo për shumicën e foljeve gjusë mëndimëse, gjelt është pikërisht folja me kuptimin vlen. Pra kjo është kuptimi bazik se folje gjelt. Në fakt përbën në zgjedhimin e foljes gjeltën, gjeltën, për vetën e tretë numri njëjës koha e tashme, pra automatikisht kuptojmë se kjo folje që nga një folja që rregullt. Dhe këtu ende nuk është shpalosur në vijim, me siguri shpaloset se çfarë vlen, pra konkretisht kryefjala që vepron këtë veprim. Pra ajo çfarë vlen është savion. Atëherë, thot fydimajstën modal verbën gilt për shumicën e foljeve modale vlen, dhe ajo që farë vlen është e gjithë kjo fjali, pra këtu kemi të gjithë të fjali në pozitën e një kryfjale. Im zingula e ndët zish dhe vokal des verbs. Pra thot në njëjës, im zingula do thot në njëjës, kemi thëmë pra dhe plurial, pra singular dhe plurial janë që të dy emrat të gjinisë mashkullore gramatikore dhe këtu shikojmë ka ardhur pikërisht para fjala in dhe duke qenë se përbën vendodhje qoftë edhe abstrakte do ta bëj këtë emër në rastin dallore. Pra para fjala in këtu do të vi në trajtën e shkurtuar in plus dem, pra in. Nim im singular në njëjës endet sich. Shikojmë këtu folja endën, nëse vjen pa për emrin vetëvetor do të thotë ndryshon, kurse nëse vjen me mbiemrin vetëvetor do të bëhet ndryshohet, pra shikojmë ndryshimin. Edhe një herë, pra nëse do të thoni vetëm endët, do të ishte ndryshon, kurse në momentin që shtojmë për emrin vetëvetor do të bëhet ndryshohet. Dhe cili ndryshohet? Ndryshohet pikërisht dhe vokal des verbs. Dhe vokal,
Ideja vokale është një emër i gjuhës gjermane, do thotë zanoria. Shikojmë pra është një emër i gjinis mashkullore, këtu është në trajtën shuar rasa emërore. Si që dim, kryefjalet vijnë vetëm në rasën emërore. Des verbs, këtu kemi pikërisht gjinorin e emrit das verb dhe gjinoria e emrave të gjinis asnjanse dhe mashkullore gramatikore do të bëhet duke marrë nyjen e gjinorës des, por edhe emrin duke marrë në fundin e tij pikërisht s. Këtë fjalë gjithmonë për numrin njerëz. Pra, ky është rregulli i parë, thotë për shumicën e formës gjysëndise, së pari ajo çfarë vlen është se në njerëz ndryshohet zanoria e foljes. Siç kemi thënë në ilustrim do të bëhet edhe më i qartë rregulli. Kurse së dyti thotë die Verbformen der ersten und der dritten Person singular sind gleich. Die Verbformen mund ta përkthejmë fjalë për fjalë që trajta e foljes ose trajtat e foljes, por ama këtu në aspektin gramatikor bëhet fjalë për zgjedhimin atë që ne në gjuhën shqipe do ta përdorim me zgjedhim. Pra, die Verbformen zgjedhimet e foljes der ersten und der dritten Person. Shikojmë këtu der Person, pra është emri i gjinisë femërore di person që në rasën gjinore do të marrë nyjen dea, pra di verbformen dea person. Zgjedhimet e foljes të person këtu në fakt në kuptimin gramatikor është vetës. Ersten und der dritten, pra do të thotë që zgjedhimet e foljes të vetës ersten të parë dhe vetës së tretë singular të numrit njëjës sind gleich, janë të njëjtë. Pra do të kemi të njëjtin zgjedhim të foljeve gjysmëndimse, si për vetën e parë ashtu edhe për vetën e tretë të numrit njëjës. Dhe në vim vjen pikërisht ky ilustrim ku do të na bëhet e qartë çështja që cek tani më. Po këtu, pra në këtë vimsi kannst du noch einmal sehen? Kannst sehen? Folja gjysmëndimse, können. Dhe vjen këtu me foljen ndjekse sehen, pra do thot këtu automatikisht qenëse ja ka zënë vendin kryefjalës që dhe gjymëtyr do të vi kryefjale me njerë pas foljes së zgjedhueshme, pra do thot këtu ti mund të shohësh noch einmal, edhe njëherë apo sërish, pra njëra nga këto dyja mund përdoret. Do të ishte një përkthim fjalë për fjalë ende një herë. Pra ne do ta përkthejmë në shqip edhe një herë ose sërish. Vi di verschiedenen Modalverben konjugiert werden. Këtu kemi lidhjen vi një lidhës në rendice. Shikojmë se si e ka dërguar foljen zgjedhueshme në fundin e foljes. Pra kjo është ajo çfarë bën lidhja në rendice në fjalin e varur të cilën para prit ndikon një trajt të tillë që ja dërgon në formën e zgjedhueshme në fundin e fjalisë së varur. Kryesisht kjo lidhës domethënë do të vi dhe do të para prit një fjali të varur krahasore ose mënyrore, në këtë rast mënyrore, pra si, mënyrën se si. Modal verbën, konkretisht verschiedene modal verbën, mënyrën se si folje gjysmëndimse të ndryshme konjugiert werden do të zgjedhon. Shikojmë këtu konjugiert werden. Kemi thënë folja werden, nëse vjen e shoqëruar me një folje tjetër, do të shikojmë se në çfarë folja të cilën do ta shoqëroj kjo folje në çfarë trajte ka ardhur këtu. Në këtë rast e shikojmë ka ardhur në trajtën e pjesorës. Pra, automatikisht në këtë rast kemi thënë do të ndihmoj folja vjetën për formimin e pësorës së kësaj folje. Pra, zgjedhohen, konjugiert werden, këtu do tjetë kuptimi zgjedhohen. Pra, edhe njëherë, thot, në vijim do të shikosh sërish. Pra, e kemi cekuar edhe më herët dhe do tjetë, le të themi, një tip përsëritje. Se si, apo mënyrën se si, do të zgjedhohen folje gjysmëndimse verschiedenen të ndryshme. Tu mund të shohim tek ky mbiemër, që është përcaktuar një emri të numrit shumës në rasën emërore, se si mbiemra që i përcaktohen një emri
të numrit shumës në rastin e mërore. Në trajtën e shquar, kjo është shumë rëndësishme, në trajtën e shquar, sepse në trajtën e pashquar nuk funksionon, do të marrin pra pikërisht trajta ground form e këtij mbiemri, do të marrë mbaresën n. Do të marrë mbaresën n. Dhe pa më përkoll do të vijojmë me këto folje. Atëherë së pari me foljen können, können. Ja, ku është folja können? Dhe këtu do të ndërkohë që do të flasim për këtë folje, do të cekim edhe dy rregulla që erdhen në këtë trajtesë. Pra, können. Kjo është rënja apo tema e kësaj folje können. Kjo e parë që e cekim në hyrje të kësaj trajtese, thamë që zanoria e temës, kjo është zanoria e temës, pra ë, oja me dy pika me metafoni, gjermanisht ë, është ekuivalente me ën e shqipes ë. Shikojmë çfarë ka ndodhur së pari, e ka tjetërsuar zanorin, pra nga ë, rastin e kënën është bërë a. Me fjalë të tjera ka ndryshuar zanorin. Dhe së dyti, ajo çfarë u cek, është thotë se sa i përket zgjedhimit, edhe në vetën e parë, numri njëjës, por, pra, veta e parë, këtu jemi në numrin njëjës, kjo është veta e parë, e asë të person, do zgjedhohet kanë, por, një të zgjedhim do të lejë edhe për vetën e tretë, numrin njëjës, ja, pra, ku është veta e tretë, numrin njëjës. Pra, por, gjusë më ndim se do të ruajmë të njëtin zgjedhim edhe për vetën e parë, edhe për vetën e tretë, në fakt, për vetën e tretë të numrit njëjës. Është një zgjedhim i çrregullt. Dhe çrregullimi do të jetë i njëjtë për veten e parë dhe për veten e tretë të numrit njëjës. Çrregullimi në fakt vlen siç e shikojmë vetëm për numrin njëjës. Dhe sa i përket vetës së dytë, bëhet kanst. Pra, çrregullimi do të jetë vetëm tek konkretisht tek zanore. Do të tjetërsohet nga ë në a. Kurse pjesa tjetër do të funksionojë sikur se tek folit të rregullta, pra do të marr mbaresën standarde të vetës së dytë në numrin njëjës, koha tashmë st. Dhe do të vijoj pastaj njësoj si të folje dhe rregullta në shumës. Në shumës pra do të funksionoj me foljet gjysmëndimse njëjtë sikurse me foljet e rregullta, me kuptimin që tema e tyre, ja ku jemi me temën kënën, do të marrë për veten e parë numër shumës, pra veta e parë numër shumës, por edhe për veten e tretë numër shumës, por edhe për premin e mirësjelljes zi do të marrë tema e foljes kërisht n, n, mbaresën standarde n. Ja, edhe këtu n, edhe këtu n. Dhe kjo në fakt do të vlej për të gjitha folit gjysmëndimse, për të vijuar më pas me sërisht pra zgjedhimin, si kurse të folit e rregullta për vetën e dytë të numrit shumës, sërisht pra tema do të marrë mbaresën standarde t. Kjo është përsa i përket foljes kënën. Pra, ich kann, du kannst, er, sie kann, pra do të lexohet aja shkurta zi ndiqet nga 2 në, dhe po kështu edhe ëja do të lexohet shkurta zi sepse ndiqet nga 2 në. Wir können, ihr könnt, sie können, dhe zi e mirësjelljes können. Për të vijuar me foljen dyfën, paraprakisht le ta cekim edhe një herë që folja können ka dy kuptime kryesore. Njëri kuptim është i aftësis, pra unë kam aftësin, dhe kuptimi dytë është i mundësis. Për të kaluar të folja dyfën, dyfën ka kuptimin lejohet, folja pra lejohet. Do tjetë në trajtën vetëvetorës, pra realisht do të funksionojnë si kurse vetëvetorja në Shqip. Sërisht vlenë për edhe për këtë folje, shikojmë së pari, që është tema e saj, zanorja temës, u me dy pika e kuvalente me yn e Shqipës, ka ndryshuar në a. A ka ndryshuar, kjo është le të themi rregulli i parë që cekëm dhe gjendet edhe te kjo folje. Dhe rregulli i dytë që edhe në vetën e parë të shumësit, edhe në vetën e tretë, në fakt të njësit, edhe në vetën e parë të njësit, edhe në vetën e tretë të njësit ka të njëjtin zgjedhim. Të shregull, por ka të njëjtin shregullim. Dhe pastaj vlen edhe për vetën e dytë të njësit, që do të ketë çrregullim tek zanoria, kurse pjesa tjetër do të funksionojë sikurse tek foljet e rregullta. Edhe shumës do të funksionojë kjo folje, por thamë edhe foljet e tjera gjysmëndimse njëjtë sikurse foljet e rregullta. Gjithsesi do t'i konsiderojmë pra, sepse kemi thënë mjafton një çrregullim të ketë një folje dhe ajo hyn tek foljet e çrregullta. Pra edhe një herë, folja dyfën
Ich darf, du darfst, së rrisht aja do të lezohë shkurtazi, ndiqet nga mësër një bashkëtinglore. Er, sie, es, darf. Këtu shikojmë se si ka sjell, përdoret edhe pranim përcaktuar man. Da të jetë zgjedhimi, ekuivalent në gjuhën shqipe, ich darf, un lejohem. Du darfst, ti lejohesh. Er, sie, es, man, darf, aji, ajo, aji, për, aji, ajo, për asnjansën dhe man, personi, pra personi, darf, lejohet. Dhe për ta përsëritur një vie dyfën, pra ne lejohemi, ihr dürft, ose dürft, dürft në fakt, dürft, ju lejoheni, dhe ata ato lejohen, dhe në Shqip ne në fakt do ta përkthejmë edhe trajtemi si edhe zi dyfën, ju lejoheni. Pra, kjo është përsa i përket kësaj folje, që realisht edhe pse nuk merë për emrin vetvetor, ne do ta përkthejmë si kurse vetvetorja e foljes lejoj në gjuhën shqipe. Për të kaluar tek një tjetër folje gjysmëndimse, folja mësën, kojmë pra regulli i parë që thamë, zanorja nga y do të bëhet, do të tjetër sot në u. Regulli i dytë do të ketë zgjedhimin e çrregullt të njëjtë edhe në veten e parë njëjës, por edhe në veten e tretë njëjës. Mi thënë që kjo folje do të përkthehet në trajtë të ngurcuar, në Shqip do të vijë ngurcuar, unë duhet, ti duhet, aji ajo duhet. Pra. Dhe sa i përket kuptimet të foljes mysë, dhe thamë ka dy kuptime bazë, kuptimi parë nevoj, apo domosdoshmëri, dhe kuptimi dytë është shtrëngejës, detyrim, apo obligim. Për të vijuar më tutje, me konkretisht vetën e dytë, du most, pra thamë i vetë për shregullim është tjetërsimi i zanorës e temës, në këtë rast nga y, nga u me dy pika në u, dhe pastaj për shumësin, si kurse të këfolje të tjera, vlen njëjtë si kurse në rastin e foljeve të regullta. Pra a tema do të marë baresat standarte për se cilën vetë. Edhe njëherë do të ledzojmë dhe do të përkthejmë ich mus, unë duhet, du must, ti duhet, pra do të përkthejmë gjithmonë duhet, e a zi es, por mund të themi edhe man, mus, duhet, aja jo, duhet, vi mësën, pra sërish do të themi, ne duhet, i mëst, ju duhet, zi mësën, ne duhet, zi mësën, për emri i mirësjelljes, ju duhet. Për të kaluar tek folja gjysmëndimse, zolën, zolën, pra do të lexohet shkurtazi, zolën, liqet oja e temës nga mësën i bashkëtinglorën, konkretisht nga 2L, dhe në fakt qëllimi 2L-ve këtu ky është që të na lë të kuptojmë që ne do ta lexojmë zanorën para tyre shkurtazi. Dhe shikojmë çfarë ka ndodhur. Në rastin e zolën nuk kemi ndryshim, do të mbetet zanorja e pandryshueshme. Prandaj thamë që ky është një e themi rregulli që u cek në fillim, një rregull i përgjithshëm, meisten thamë, meisten. Por jo të gjitha, pra në përgjithësi është kjo çështje që do të ndryshojë zanorja e temës. Por ja ku jemi me këtë folje gjysmëndimse, zanorja e temës së të cilës nuk ndryshon. Pra do të ngjelet sërish zol. Por do të mbetet pjesa e dytë funksionale, pra rregulli i dytë, pjesa e dytë e asaj çfarë thamë në fillim apo konkretisht rregulli i dytë, që zgjedhimi i vetës së parë dhe vetës së tretë numër 1 do të jetë i njëjtë. Pra ka pëson një çrregullim të njëjtë. Pra çrregullimi tek kjo folje, edhe pse nuk është çrregullimi tek zanorja, mbet edhe njëjtë, por kemi çrregullim në faktin tjetër që nuk do të marr mbares. Pra do të bëj edhe në veten e parë numër 1 zol, ich zol, edhe në veten e tretë numër 1 zol. Dhe thamë që folja zolën, mi të se kur folim për kuptimet e foljeve gjysmëndimse kryesore, që folja zolën ndryshe nga folja mysëm, edhe pse vjen herëherë me të njëjtin kuptim, duhet, por ke para tek folja mysën duhet është me kuptimin është e nevojshme, është e domosdoshme, është e obliguar, kurse zolën do të vijë më shumë me kuptimin lipset apo pritet apo sugjerohet. Pra këto do të jenë apo këshillohet, pra ky do të jetë kuptimi i foljes zolën. Pra edhe mund të themi edhe kërkesë, këshillim. Dhe do të vlej me këtë folje pastaj në vetën e dytë
njëjtë si kurse do të funksionoj njëjtë si kurse foljet e regullta, dhe në shumës po kështu do të funksionoj si kurse foljet e regullta. Dhe për të marrë një nga një, në përkëtimin ish zoll, unë dhe ta përkëtim me lipset, do themi ish zoll, unë lipse, du zollst, ti lipset, ose ti lipsesh, dhe të në tretë, eja zi es man zoll, a i ajo lipset, e pastaj në vetën e partë të shumësit via zollën, ne lipsemi, i zollt, ju lipseni, dhe ata ato zi zollën, ata ato lipsen. Pra, kjo do tjetë folja, për këtë rast, e njëta vlen edhe për këshilloj, unë këshillohem, ti këshillohesh, a i ajo këshillohet, ne këshillohemi, ju këshilloheni dhe ata ato këshillohen. Pra, këto do t'jenë në kuptimet në shqip të foljes së zollën. Për t'kaluar të një tjetër folje, folja volën, sërisht oja lezo shkurtazi. Volën do t'ketë dy kuptimit kryesore, thamë njëri kuptim është kuptimi i dëshirës së zjartë, a kure do diçka fuqishëm, dhe kuptimi i dytë i synimit, por edhe me kuptimin e planifikimit. Dhe shikojmë se si edhe kjo folje i qëndron të dy rregullat që cekëm së parit, zanoria temës, pra kjo është tema vol. Do të ndryshoj nga o në i, nga o në i. Dhe së dyti, edhe për veten e parë, njëjës, por edhe për veten e tretë, njëjës, të kohës së tashme, çrregullimi i zgjedhjes është i njëjtë. Pra ish vil dhe e zi es vil. Dhe pastaj në shumën stam do të funksionoj të njëjtë sikur se foljet e rregullta. Dhe do ta cekim se cilin zgjedhim dhe përkthim përkatës ich vil, un dua. Du willst, ti do, e zi es vil, a i ajo do. Vi volën, ne dua, i volt, ju doni, zi volën, ata ato dua. Ose për shembull tham një tjetër kuptim, synoj, planifikoj, unë synoj, apo unë planifikoj, ti synon, apo planifikon, a i ajo synon, apo planifikon, ne vi volën, ne synojmë, ose planifikojmë, i volt, ju synoni, ose planifikoni, dhe zi volën, ata ato planifikojnë. Dhe po këshu në Shqip për emri mjësjelit zi do të përkthehet ju planifikoni. Dhe kemi përfunduar këshu edhe me këtë folje, foljen volën, dhe do të vi me foljen mështën, që thamë afërsisht ka të njëti kuptim, si kurse volën për nga aspekti i kuptimit të partë të saj, kuptimit dua, madhi mund të përkthejmë edhe me pëlqi, pra por është një dëshirë më e butë se sa dëshira tek volën. Pra, kjo është e para për këtë folje. E dyta është të dim se mështën në fakt është mënyra lidhore, ka e pakryer mënyrës lidhore të foljes mëgen, mëgen. Pra, folja mëgen në kohën e pakryer do të bëhet në mënyrën dyftore, do të bëhet mohte, mohte. Kurse në mënyrën lidhore do të marë oja dy pika mështë, mështë. Pra, kjo, sepse kemi thënë që CH-ja do të lexohet H në trajtë standarde të leximit të saj, vetëm pas tre zanoreve të rrëmbulla kosura që janë pikërisht A-ja, O-ja dhe U-ja. Kurse në zanoret e tjera pas tyre do të lexohet H, pra në këtë rast do të lexohet I mështë. Dhe, si shtam pra, ne në Shqip do të përkthejmë edhe pse standardja është të përkthejt të doja ose të pëlqeja. Ne në fakt do të shtojmë edhe do këtu që është doja prishmëris, por jo e kohës së ardhme. Pra unë do të doja ose do të pëlqeja. Du mështest. Pastaj do të marë në vetën e dytë est mështest. Pra nuk do të marrë direkt së të, sepse kemi thënë që është një regull që thotë që foljet që shkrojnë të fundit, fundore të tyre, kanë pikërisht një të ose një dë, do të marrin zanoren e para barezës standarte, e qëllim që të jetë më e lehtë në të lexuar, pra
zgjedhimi përkatës. Dhe këtu, si duket, që të mos rëndoj, forja në shtete është lënë pra, si që thamë, dhe është mjaftuar me këtë zgjedhim të trajtës e shkurtuar, pra duke u mjaftuar me tën e rënjës. Dhe pasaj do të vijoj sërisht, si që është edhe çështja me foljet në kohën e pakryer, që zgjedhimi i vetës së parë dhe vetës së tretë të numrit 20 do të jetë i njëjtë. Dhe pasaj do të vlej për numër shumës pikërisht ajo çfarë tha në numrin 1, pra do të mjaftohemi me tën e temës dhe pasaj do të vi pjesa tjetër, pra do të vi njëjtë si tek foljet e rregullta të kohës së pakryer. Pra, vi më shten, ja më shtet dhe zi më shten. Dhe realisht, si që tham, pra, kjo do të përbëj pikërisht të kohën e pakryer të mënyrës lidhore. Për ta përkthyer një për një, ish më shten nëse do të bijem dakord të marim kuptimin pëlqej, unë do të pëlqeja, du më shtest, ti do të pëlqeje, e a zi es man më shte, a i ajo, ose aja jo e gjinë sas nëse ose personi do të pëlqente, dhe në shumës vje më shten ne do të pëlqeni, ia më shtet ju do të pëlqenit, zi më shten ata ato do të pëlqenin, dhe zi pra emri mirë si alja zi ju do të pëlqenit. Kemi mbritur kështu shikuesi nderuar në fundin e kësaj tretese, e folur për zgjedhimin e disa prej foljeve më kryesore të cilat i përkasin foljet gjysmëndimëse. E parë këtë rregull shumë interesant, pra se si ndryshon zanoria e temës, tjetërsohet dhe po kështu se si veta e parë dhe veta e tretë janë të njëjta në zgjedhimin e tyre të rregullt. Pastaj jemi prezentuar me dy foljet që përbëjnë përjashtim, folja zolën përbën përjashtim në lidhje me tjetërsimin e zanorës, pra nuk e tjetërson zanorën e temës, dhe po kështu folja mështën, thamë, përbën në letëni kohën e pakryer, në njërë lidhore, kohën e pakryer të foljes mëgen. Kemi rritë kështu pra në fund, dhe shpresojmë që të këtë qenë edhe kjo trajtese dobishme, dhe në fund do t'ju përshëndesim. Mi u takoshim e në tjetër, bisum nejstën malë.